Jemi rikthyer në studio sikur se ju thash në nisjet e programit, do të flasim për ekonomi, po ekonomi që ta kuptojmë të gjithë dhe realisht se çfarë po ndodh, me rritjen e çmimeve, me abuzimet ndoshta, por do të prekim edhe pak inceneratorë sepse e ftuara që un kam në studio që është kënaqësi shumë e madhe që e kam dhe është hera e parë që e kam në studio, i është vënë shumë mirë për të shpjeguar se çfarë ndodh me to. Bisida Shehaj, nën kryetare LSI-s, ekspertë ekonomie, ish drejtore shtatimesh, shumë aktive në ekonomi, po edhe në jetën publike. Faleminderit që e në studio. Faleminderit që përftesë, është kënaqësi. Faleminderit. Shikojmë që ka një rritje çmimesh ndryshe nga sa ndodh për shembull në bursë apo në tregun ndërkombëtar. Tek ne vjen reflektimi i rritjes, por nuk e shohim reflektimin e uljes. Pse ndodh kjo? Po sepse ne jemi treg spekulant, domethënë ne jemi një treg që jemi pas një lloj kontrolli, pas lloj monitorimi. Ne të pakun u bëm 2 vjet që themi që tregu naftës, kush nafta, ujë, janë çështje sigurisë kombëtare, nuk është se janë çështje kaq të thjeshta, ne kemi dorëzuar totalisht sovranitetin, domethënë shteti nuk kontrollon më asnjë hallk. Kush e mbron konsumatorin? Askush, aty dikush. Askush. Domethënë nëse shqiptarët janë ankuar për shembull që pompat e naftës blejnë 10 litra dhe marrin 8, kemi parë raste denoncimit që vjet bidoni mbushet bidoni 5 litrosh dhe aty i del që do të paguaj 7 litra. Ne edhe këte kemi dhënë me konxhension. Të me thënë, cilësin e naftës është dhënë me konxhension. Shofim një treg që janë 2 grosist që importojnë realisht. Dhe anomalia me madhe, se mua më vjen dhe për të qesh, është kur del kryeministri e thotë, ne nuk ndryhim do të çmimi, se është treg i lirë. Por ndërkohë shohim që si ai që është grosisti, si ai që është tregtari pika karburant me pakit, se jo të gjitha sigurisht që kanë pronësi, po ka dhe një individ që mund të kenë pronësi pika karburant, janë kanë çmime për shkak të 211 lekë. Tani më thua se është mundur që edhe grosisti kur e shet X kompanisë, që e din shqiptarën kush është. Supozohet që të jetë më po normal, se nëse unë e blej te ty, po. Dhe ti më thua mua të ndërhyj vetëm te marxhi i fitimit, atëri i bie që nëse unë me pakicë shes 111 lekë ai që e ke importon vet, donti ke prekur marxhin tim të fitimit. Nuk e prekur marshën e fitimit grosistit. Sepse unë e blejtë të ty, që fëse ti e ke kostër 1 lek, unë do të kemi 1.1, të ma shesë është me fitim ti mu. Pa tjetër. Po unë do të shesë që me fitim, sigurisht të fitoj, sepse... Po si mund të kemi çmimin të dy njësoj? Atëherë grosisti ka i marsh fitimin më të lartë, se ka dhe fitimin e vetë, po dhe fitimin tim brënda. Sa e dëmton ekonominë? Flasë në nivel fillestar, në xhepat e qytetarëve kjo? Shumë, sepse ne nuk kemi nivel jetese, nuk është se ne kemi pagat larta dhe të mendosh që me këto pagat, a i vuri pagën minimale 32.000 lek, por a i që nuk thonë, është kjo është prefekt taksimi. Të më dhe paga mbi cilën ti do taksohesh, zë mos për pjesën e sigurime shëqërori që është një ndër gropat më të mëdhaja të këti sistemi. Dhe askush nuk ka bërë asgjën 30 kusur vite, për atë skem. Shë grop. Pse është grop? Qëfar ndodhë me sigurime shëqërore? Qëfar ndodhë? Shqipëri nuk është se nuk janë si fondet e sigurimeve pension e pensioneve, flasin fondet e pensioni që ka bota që merë, kryon një fond, investon diku dhe gjeneron të ardhura. Këtu që ndodhë, ne që paguajmë sigurime shoqërore, ato sigurime tona, merën dhe të paguajmë pensionet. Po. Por, forca punëtore në Shqipëri, sa vjene, po ullet. Të vetën ne, po na, në shpopullimi bënd vetën, po shërërë, po plaket popullësia, ata që marrin pension, ose ata që dalin pension, janë më shumë se sa forca e re që hynë. Që të mund të kompensoj të bëjt balancimi lekve. Dhe nuk bëjt fjallë, janë shëngërë, janë gati ku ke 100 miliard lek të reja, që ka diferencë, të cilën e mbulon bugjeti shtetit, po këto 100 miliard për logarit, apo dhe 95 miliard, që mund të 95.5, për logarit, që do ishin për ekonominë? Po do ishte një frymarrje shumë nëse vjeshin i qarkullim dhe nuk do ishin këto probleme. Dhe kanë gjithë të vite që skema e sigurime shoqërore nuk lëvizësh kjo. Dhe me thënë, në qofë se edhe kur uleshim dhe diskutonim dikur me Ramën, kur dëgjonte të që i thoshim dëgjë, këto para që ne të të mbledhim nga koncesionaret, për shumë të cilë mos për naftën, hajde i fusim një fond, investojmë në bursa, investojmë jashtë. Devolli në Shqipëri, u bë nga kompania që administron, me që shtetërore, që administron të fond. Dhe ata investojnë në energji green, në hidrocentrale, se që erdi rasti në Shqipëri. Ata investojnë ato para, nuk i mbajnë, i mbledhin. Investojnë. Dhe ati i del që dhe pensioni
Tjeti lart. Tjeti lart, pa tjetër, mas këtë të pak nëtsim. Pa, ne jemi një vëndja, akoma s'kemi miratuar minimumin jetik, sepse ne nuk e përballojmë dot amiritet. Pse, gjithmonë më lindë kjo pyetja, duhet sankcionuar me ligj minimum jetik, bëjmë protesta, diskutojt në përkomisione parlamentare dhe nuk... Po si ta bëjmë ne thuat të bëjmë minimumin jetik? Nëse minimumi jetik në Shqipëri do ishte 15.000 lekë të reja, ose 150.000 lekë, i bie që pensioni social do të ishte 150.000, po minimale minimumi. Pensionet e pensionistëve nuk do të ishte më pak se 150.000 lekë. Do të thonë për invaliditetin, do të ishte minimumi jetik nuk do të prekej në asnjë mënyrë. Tani ku ka buxheti shqiptar para ta përballoj sepse këtu ne videmi. Ti bën 500 milion dolar, domethënë që kemi në buxhetin 500 e ca miliard lek, që janë miliarda euro, dhe çfarë ke ato zyra, pagesa konçensionesh, mbulojmë gropën e pensioneve, ti nuk është se ke një qeveri që ka një vizion, për shembull. Okay, nuk ke një qeveri që ka një vizion, që do të thotë, ju ofrua të bënte investimin e tecit me qymyr me Maliej, një qytet i tërë i krijuar dikur, ka i minier, ka një kosto 200 milion euro. Ulu, bëje, sepse ti ke normativat shumë në rregull, ti je vetëm energji green në Shqipëri. Erdhi një kompani austriake, mbaj mend, kam qenë te AIDA aso kohë, erdhi një kompani austriake, nuk e bëri dot në Greqi sepse greku i kishte kaluar normativat që lejohesh për energjinë që krijon për prodhimin e energjisë që krijon një lloj ndotje. Kurse ne jemi duke qenë se jemi 100% green, jemi shumë treg atraktiv. Ne s'kemi ndotje, prodhojmë energjinë vetëm nga uji. Po. Erdhi kompania do investoj kjo kompania austriake, do investoj edhe nga IFC-ja. Ju dha fillimisht status investitorit strategjik, çuditërisht iku dhe ai do merrte gazin që kemi ne nga Tapi. E do bënte në Korç. Rafineria që themi, ti merr bëje 200 milion euro do një rafineri. Po këta dhe atë që ishte shkatruar e bën për scrap, tani do bëjmë park fotovoltaik. Nisën tjetër ndan kontratën 70 milion euro na kërkon arbitraj. Indian i famshëm për parku fotovoltaik në Vlorë që ti ja dhe kontratën, pastaj si dha asoj lehtë licencë dhe çuditërisht ky që erdhi nga Hiçi do të çojë në arbitraj të 70 milion euro. Do të thonë ne kemi një qeveri që nuk ka asnjë vizioni. Janë dhënë kontrata koncesionare për prodhimin e ECV të vogla pafund. Bela Balluku kur erdhi bëri një pezullim të gjithave, pa asnjë lloj ligji, pa asnjë lloj baze ligjore dhe nuk u morën vesh, u shbë ajo se nuk e morën vesh ne. Po ndërkohë gjithë kontrata koncesionare që janë me afate, pse si ke bërë? Në qoftë se do prodhoheshin me këto ecet e vogla, do kishin fuqi të instaluar dhe mbulonin disa. Të mbulonin patjetër. Se mua m'bën habi se si ne tre veta në shtëpi paguajmë 100 kaca fiumi lek drita. Kurse një familje tjetër. Po konsumonti ato prandaj i paguajnë. Jo, mua m'bën habi sepse si ka mundësi e njëta familje në Itali po me të njëjtat pajisje jemi se nuk patjetër kondicioner. Me të njëjtat pajisje jemi. Lavatriçe, sobë. Po, dhe me instalimet që është shtëpia ime që është bërë shtëpi në 96-tës, por shumë nuk i ndez dot të gjitha se bi automati. Bi automati. Kështu që mos flasim pastaj për cilësinë e energjisë, si do ta marrim 220 edhe e marrim po të masim të aparaturat shkon 150, 170, 180, domthonë. Ktu ne vidhemi çdo hallk, dhe fatkeqësia më e madhe është që këtu korrupsioni dhe vjedhjen sikur na e kanë futur në identitet kombëtar. Do vjedhë ministri, do flënë gjithë vjedhën, se vjedha i madhe. Po është imazhi dhe deri tek, modeli dhe shpërcil. Edhe rinia, kur do futët në punë, se i thot, ka që para do mja përshma, po të kapim në i gjohë, këpëton, të kapim në i gjohë në shtetë, e kam mësu dhe rinin me këtë frymë një punë e letë, punë e shpejt, dhe shqiptare të jofrohet, o, puna është të dajë dhe bëjmë korupcion, hajde merë me drogë, se alternativa tira ti nuk e. Ti shikon një brez të ri që nuk prodhon asgjë. Kishte dalë një studim të monitori në mëngjes për Colla si informacion që Shqipëria kryesonte 2021-shin me rekord në Evropë për largim kryesisht të rinve. Që nuk ka shpresë, çfarë do bëj? Mungojnë politikat e qeverisë mendon për të integruar të rinjt, për të siguruar vende pune sa ata arsimohen. Tu mungon çdo gjë, çfarë të them. Edhe ai që është mirë ekonomikisht, çohet në mëngjes hap derën, shikon komshiun që nuk i fleti katurit kaq. Ne këtë kjo lloj politike na ka bërë njerëz depresiv. Sa mendojnë për hallet tona dhe ne nuk kemi të lumtur. Domthonë çdo gjë ka bërë të vetën, politika ka bërë të vetën, mediat ka bërë të vetën, punëdhënësit ka bërë të vetën. Gjithçka këtu ka bërë të vetën. Ti nuk ke një treg të rregulluar në asnjë moment. Ti nuk ke mbrojtur as në punë, as në privat, as në shtet. Ti nuk ke garanci për shkollimin e fëmijës. Ti nuk ke garanci shëndetin. Shëndetësia, domthonë të gjithë shqiptarët të na thonë, të tregojmë njëherë sinqert sepse ku e marrin ta shërbimin dhe si e marrin shërbimin e shëndetësor në shtet. Dhe pra,
laboratorët koncesion, check-up-i koncesion, sterilizimi koncesion, gjithçka koncesion, por ama, ajo që ti merë mbrapsh është zero. Investimet të mdhaja në rrugë ku janë? Që duhet mua rruga për thuman? Le të jetë ma ashtu ndërkohë që i jap 200 milion euro bujësis. E jap, ato 200 milion euro ja jap bujësis. Dhe nuk varesh nga importet e jashtë. Jo vetëm ajo, po fillon ja frym, o frym. Po fillon, po ti dalësh të shkosh në qytetet, në përrethe, kaloj ora 5, nuk shem me njëri. Jo. Dhe ti je frym, dhe ata pak njërës që u këthyen, u larguan sërisht, ose do largohen sërisht. Fëmijët e tyre nuk ka shans të vinë. Por ama, bota ka politikë. Dhe gjithë këto ligjën e startupeve që bën, ku dion, ministri e re, që të të them. Po jemë, jepi mo nga 15-20.000 euro i ka bota që jep Spanjë, bota, flasim Europa, se ka vëndet zhvilluar që nuk krasohemi fare, por jepi 10-15.000 euro investim fillestar. Nuk flasë për Gjermanin, pastaj që i ka projektet që i kryon ta merë, ta zhvillon, fillimisht bëhet 2-3% aksioner me ty, të shikon 2 vitet e parë, pastaj, kopa taksa, pa tjetër, dhe pastaj ecë. Të më thënë, ti detyron shqiptarët të vjedhin kotë, është ajo që i thosha dhe atëre, të paguash taksa të bie më lirë sa të paguash gjopën, apo të paguash taksidarin që të vjen. Dhe këta e kanë traumatizuar këtë popull aq shumë, sa, të më thënë, është sikur duket sikur hajtë t'ja fusim, se këta na vjen, po t'ja fusim edhe në disi, e kupton? Dhe këtu është deformuar çdo lloj procesi, çdo lloj aspekti ekonomik, në çdo fushë ti të futesh, tu ke deformim. Ku të mundohemi t'ja hedhim njëri tjetër të kotë, se nuk prodhojmë asnjë gjë nga kjo. Me thonë, unë shikoja protestën të shtunë dhe më bushka në sytë me lotë, se tosha, më në fund, më vra frika. Është lajmëruar një protest tjetër dhe duket se është kundër paketës, po themi, ose për të kërkuar për forcim të një paketet të dytë. Po s'është paketë. Si të duka ajo që ofrojë kryeministri? Nuk është paketë, dashur, dhe me thonë, unë futa dje, po shikoja, çfarë kishte rajoni. Maqedonia e Veriut ka 400 milion euro paketë. Themi ne, se po të futesh atje me gjithë subvencionet që kishe bërë pjesën e energjisë që kishe filluar që nga nëntor, ishte 615 milion euro, që ishte si në ullje taksash, si në ullje të vëshës, po dhe në ndim të direkte, familjeve në nevoj, po. Të gjithë dhe pensionistëve, të gjithë. Kroacia i kishe 635 milion euro. Buxhetin, vjetor? Jo. Këtë paketën e... Ta, që përfshieshin, po njësojnë, më bota ka bërë një loj alternimin, ka bërë edhe ulljen e taksës, ose pezullimin, apo ulljen e përkoshme, por ka bërë të ndimën direkte. Të më thënë, doli kryeministri jonë dhe tha, do japë tyre pensionistëve, familjeve në nevojë, tha 1.000 lek në ditë, 3.000 lek, 3.000 lek, 3.000 lek të vjetra në muaj. 1.000 lek në ditë. Vetëm një bukë të shritur 400 lek. Ujë ka 200-300 lek. Se ne dhe kemi dhe problem, ne ujë nuk e pim do të në qezma, se ka bota. Ne duhet të plejmë. Pra ta që ka mundësi sa të atyre, të shkretët, vazhdojnë dhe e pinë dhe nga qezma. Po në përgjithësi gjithë mundohën, që të pak të nujnë. Po qumë që të shritën e 200-300 lek. Të gjitha produkte të shkotë të sëvajtë. Po vajtur 3.3 euro, dhe në një krasim që bëni, thorë, Serbia e kishtë të qmimin 1.7 euro. Kroacia 1.76. 77, Kosova 1.77, jo Kroacia 2.2. Me lartë është Kroacia, Maqedonia Veriut e kishte 1.5 euro për 1 litër vaj, ne kishim 3.2 euro. 3.3, në fakt, ta ullim 3.2, 3.1, që të themi se në basë ka në një supermarket në goma, që e ka furnizimin e përpashme. E këpton qarë bëjmë në? Më nuk përflasim për Anglinë, për këmë marim rajonin, që do të si ka mundësi. Këta biznesmenë tanë nuk e importojnë nga një të vënd që importojnë Maqedonia Veriut. Që kur ne e paguajmë mandarinën këtu 2.400 lek, ata e paguajmë 1.600 lek. Si ka mundësi? Si është e mundur? Tani ti si shtetë je i pa mundur për çdo gjë? Je i pa mundur të ulësh taksa, je i pa mundur të ndimosh, je i pa mundur të meqesh dhe spekulimin. Cila është zgjidhja, si mendon? Zgjidhja është, për mua, Shqipëria ka nevojë për një ndryshim shumë të madhë. 8 vite ishin shumë për të qeveri pa vizion, shumë. Duke qënë se kam bashkëpunu me atë njëri, unë di se si filloj puna, di me qarë pasioni erdhëm dhe si filluam në qilizëm të bëj kjo, të bëja e jo, dhe pash një degradim dhe munges vizioni total. Dhe kjo për shkak të ekipit që ti mban afer. Në qofë se ti zgjedh njërës që tonë, jes men po shefi, ata nuk do prodhojnë asë njërë asë një gjë. Sepse do japi urdrin shefit, shefi ka duke pi gotë verdjen darke, ja ka thënë njoni, a i njoni a ka thoni njën tjetër, që kanë dhe ca interesa tjera, e shefit të të bëje, e ti të po, më shefit të të bëju, në këpëton. Kur ti nuk e debat, është të kotë, që do të të ka ardhë koha këta të largohen, ka ardhë koha që të ketë frym të re,
Por jo si çdo politik që ik një hajde një. Mendojnë që bëhet në Shqipëri bëri si kjo gjë që të vinë kastere politike, të vinë njerëz të cilët realisht kanë vizion dhe duan ta shikojnë atë vendin e punës si një mision për të realizuar dhe jo si një vend që un jam në këtë vend dhe të përfitoj. Është në dorën tonë. Ajo që kam kaq kohë që flas dhe e them, politika qoftë edhe brisi nesër, apo Bilind Kılıçi, që flasim që jemi brezi ri, do futemi në politikë, politika duhet ndjej frikën e popullit, frikën e votuesit. Qoftë votuesi është pasiv dhe blihet me 10 euro, me 20 euro, me 50 euro, njërën 4 vite, apo njërën 2 vite, kur janë zgjedhje, për çfarë do ta ketë frikë dira me popullin? Ai e ka bler tashmë. Dhe në momentin që të bler ti ai produkt që ai të morit, bleot, përdori, kur ti duash prapë të bler prapë, se nuk ka nevojë të konsumoj. Është i puna ti në shtëpi. E blem ku ta diun se çfarë njerëz, një herë në vit do bësh ku ta diun kur ku më do bësh i gjaq, më duhesh ti më një herë në vit. Nuk më duhesh jo vazhdimisht. Dhe për sa kohë të kam bler, shto dhe këtë presionin që këta bëjnë sikur çdo të bëjnë, më do kishim vdekur në të tjerë, do të. Me presionin që ka për mua për shume personalisht që nuk gjej dot punë as në privat, as privat. E me presione, me kërcënime do kisha vdekur. Ja ku jam. Sigurisht unë nuk vuaj si një familje që merë asistencë, pa tjetër se prindit e mi, vetëm i matë ka një pension 1 milion lek, në muaj. Edhe tjetër i me ka 600.000 lek, me 1 milion i 600.000 lek do shtyesh, ja po do shesë edhe 2 gjërej që ke, dhe ja ku shtyve, ok, ja, dakord. Okay. Nuk mund t'jem unë njeriu për të marë për bazë, por, apo si etalon, por si doj që t'vi, ti po nuk mbyte frikën, pra ne më mbushën shësyt me lotë kështë kërë protestër, e ketë kotë. Ke dalë në protest? Jo. Pse? Po sepse... Do përkthehet sikur është protest politike. Do të thënë, jam munduar aq shumë ta ruaj këtë gjë. Ditën e parë kur ishte edhe Titi dhe Risa, unë isha në një televizion në emision, që po diskutonin pikërisht për të pjesën e çmimit të naftës, ku presioni që u bë me protest dhe tonë mediatikisht apo dhe me letra zyrtare ato çka i çuam Edi Ramës apo çka komunikuam me këta hajdutët e naftës Vërdall, se nuk kam turr fare të quaj hajdut, po fare, se 70% tyre i kam çuar me dorën time në prokurori. Dhe i një mirë shloj biznesesh, nafte kemi ne në Shqipëri, kur janë të përfshirë dhe në skemën e inceneratorëve, një pjesë, po ne do vazhdojmë me denoncimet, pa tjetër, në gjithë të zadamajit të madhe, ne e ullëm të shmimin 22 lek, qeveria e ulli 6 lek, me bordin. Me bordin, se që nevoj ka qeveria të ullet me ata, ku ata po spekulojnë, ata të vjedhin, atëre i bje që ti, oje i paft, dhe je i trash, shu që liroja të zyrë, ose je parë me ta dhe prap liroja të zyrë, dhe më ndy rruka. Në ndalin dhe në pranojnë ta, o janë të paft, o janë parë me ta, rrug të retë nuk ka, unë nuk dinë e rrug tjetër. Inceneratorët, e ke ngritur zërin fort, ke denoncuar në të gjitha mediat, por jo vetëm edhe në organet kompetente, mendojnë që do të ketë njerës përgjegjës për të shkuar për para, për dhënë logarisi që unë shoh që, shoh një spak pa vullnet, shoh një spak me duart lidhura, denoncimet që ka çuar LSI-ja, se kjo na ndryshon ne nga pjesa e Bravës, apo opozita që kishim deri dje, se shqyrë zotit nuk është më një ndër faktorët kryesorë pse shqiptarët nuk protestojnë më. Në Lulzim Basha, përveç se u bë i pasur për veten e vet, na la një barr të madh ne të tjerëve nga pas, që na duhet ta bindim këtë popull që duhet protestojë dhe nuk kemi gjithë si Lulzimi. Se mi që ti themi se jemi gjithë si Edi Rama, dhe themi se jemi dhe si Lulzimi. Dhe çfarë ndodh? Shoh një spak që nuk kanë, ja kemi çuar me fakte skemën e bërë. Unë vazhdoj e them si për qeverinë, si për spakun, se normalisht ata janë juristë. Jemi këtu. Jemi këtu më. Po ka nevojë për ekspertizën. Dhe ekspertiza letrave që kam bërë unë personalisht dhe kompanitë e fundit që gjyshja 80 e kusur vjeçe qarkullonte 6 milion euro në kompani për 2 vjet. Kjo është absurd dhe ta mendosh. Është jo absurd, po është nuk ndodh. Nuk ndodh, më nuk ndodh. Nuk ndodh me kompani dhe vetëm 14 kompani, 14 kompani u kam hapur bilancat nga QGB-ja, për ajsa bilanca mund të kishin dhe janë 80 milion dollar vjedhje në 3 vjet. Ku kanë shkuar këto lekët? Në xhepat e këtyre kanë shkuar, s'kan shkuar në xhepat e mi. Në xhepat e këtyre dhe për më tepër janë kompani që janë përdorur edhe në të tjera investime publike të këtij vendi. Kështu që prandaj them, edhe brezi i ri që do vi, edhe qeveria e re që do vi, nuk kam, unë nuk kam kështu ndonjë ndasje i ri i vjetër. Fare. Ky vend e disa e thjesht bëhet, shumë e thjesht. Merri
Gjëja parë, ti isha kryeministër, ditën e parë në detyrë, të thosha po. Më rëmbe dhe pyetjen. Çfarë do të bëje nëse do të isha në karrierën e kryeministrit? Ja ta them. Gjëja parë, ditën e parë, të gjitha kompanitë që kanë përfituar fonde publike, hetim thelluar, të gjitha. Merë aparaturën, dilë rrugëve aty me atë aparaturën si skanim dhe i gjen. Lekët mbrapsh. Dali lekët. Bllokot paktën për 4 vite investimet, blej makina, merr makina me leasing, bëj këtë, bëj atë, ndryshë zyra ta nga 28 herë, ndryshë këtë, ndryshë ska. Jepi 200 milion euro bujësis. Pikat e grumbullimit bëj me aksioner shtetror. Që të paktën atë facilitet që fermeri nuk e ka, logistikën që nuk e ka t'ja bëj unë, po jo pikën e grumbullimit t'ja hapë unë një ndërtuesi. Edhe ai pasat. Dhe ai ndërtuesi përfiton nga skema TVSH-s që duhet kishte ikur me kohë, që 60% aty ishin të gjithë që u çuan po nga tatimet ndjeje penale, kur kam ngrit zërin atëherë i thosh Arion Braçës, Arion, kjo që po bën që po heq dhe pagesën në bankë, do na çosh skemën 100% evazion. Nuk dëgjonte Arion Braçi atëherë. Se na duash për populizëm. Se nuk e merr dot fermeri, se nuk ka, po ta marrë me postën më. Sepse edhe ata janë fshatë, merr pensionin njëherë, që do të thotë ka akses posta shqiptare, mirë s'ka banka. Hajde bëjmë marrëveshje me postën. Po. Që dai pika grumbullimit t'ia jep te fermeri, dhe unë ta dija që e kishte marrë, se donte fermerin pas t'ia kthente prap lekët atij. Për mua nuk ka problem, nuk hy më ta e pjesa, pastaj është pjesë e fermerit. Por unë e di që fermeria të vëshën e ka marrë. Qëllimi im që kam bërë atë ligj është bërë. Dhe ti hidhja bujqësisë ato para. Ndalo këto koncesionet idiote dhe fillo, hetim për të gjitha. Këto 80 milion euro që të temun, qarkullim atyre kompanive, nuk janë vetëm pagesat e inceneratorve, po janë edhe investimet e tjera. E kam shpërë që pare 6 muesh. Koncesionet e rrugëve na dalin, dhe bëhet fjalë për kompani që kanë qenë pjesë denoncuar që në 2016-ën nga një skem mashtrimi po me rrugët, të dënuar dhe të njëjtit janë përdorur dhe të inceneratorët një pjesë. Që do të ti e këtu tani spaku si nuk i di këto. Tani unë jam larguar nga ajo detyrë 2016, unë bën 6 vjet. Mbaj mend unë. Këta që janë në treg të përditshëm, këta që ulen tavolinave me këta, nuk e din këta? Dhe dënohen për 300.000 lek, për 300.000 lek. Ish kryetari Partisë Socialiste të Njësisë së Re, inspektor tatimesh, shumë do thon tani që jo po e ka njohje personale këtë ande, gabuar patjetër. 300.000 lekë të vjetra, 6 veta. Rasti parë, rasti dytë është mori lëre i tha inspektorit se është kryetari PS-s, se Elbasanit, ama mos i vëmë gjop. 6 vjetë burg i dënuar nga spaku. Shkallë parë, 6 vjetë burg, 28 milion euro vjedhje. Asë një në burg. Një vit, doli dhe ajo drejtoresha. 28 milion euro. Euro. Shifra të frikshme. Arrestohen individ për korrupsion të ipoteka, asë një funksionar ipoteke. Ta shikë korrupsioni me vetën e bëri. Jo, asë së pëjtë vetëm. Për s'ka se, po nuk ke punojnë si për balë shtetit, s'ka më korrupsion. Po s'ke ka parë parat, që ti imban vëzhgimen për gjithë, s'ka më korrupsion. Të shkojnë këto vendimet e spakut, në Strasburg, në arëzohen të gjitha. Të gjitha. Të gjitha më të gjitha, dhe këto të politikës madhe, të gjitha arëzohen. Se ne nuk krijojmë drejtësi për drejtësi, ne krijojmë drejtësi për show. Të kam unë në dorë tani dhe bëj çfarë të dua. Siç më thon mua njerëzit, bo do të bëjnë një gjë dhe unë. Po se ta kemi të shkruar se nuk do rrim me frikë të rjetën, e kupton. Normal. Çka kam për të bërë, ta bëj. Mendon që do të ketë, dua të kthehem prapë edhe këto minuta të fundit që kemi çmimeve, do të ketë normalizim të çmimeve? Duke qenë se çmimi në bursin e naftës po bie di ishte 105 dollar për fuçi. Po, nëse do ecim në këtë pjesë, ne do të thoshim që çmimi ulë në bursë, është çmimi nëntor, duhet të ktheheshim tek nafta dhe ajo që ka paguarim ne në nëntor. Dhe nuk është. Çmimet janë rritur sigurisht, ka një rritje të importit, se ne jemi një vend që mbahemi vetëm me import, por nuk mund të rritet çmimi 3 herë brenda ditës së vajit. Po. Pastaj e them kudo që njerëzit nuk kanë nevojë të rendin në supermarkete. Ka. Më kjo histerizëm i del Kassandra atje nëpërsi Kassandra, e kupton? Del kryeministri e thot hataja. Ndërkohë, lexoja kryeministrën e Zelandës së Re, një zonjë grua e zgjedhur ishta, se thoshte, ne nuk mund të nuk kemi çfarë bëjmë luftës, ne nuk kemi çfarë bëjmë rritjes së çmimit, por ama ne si qeveri kemi përgjegjësi për mirëqenien e shtetas vetan. Dhe ne do jemi aty për të mbuluar të gjitha kostot ekstra që kemi për kësaj situate që është anormale, do zgjasi ja 6 muaj, ja 1 vit. Qeveria përgjegjshme, ky dele thot, çfarë the ti? Uljen e çmimeve, se të rrita energjinë elektrike.
dhe ti habitesh, e kupton, tash kryeministri e ke votuar, edhe ai që se ka votuar, ma. Ti e kryeministri të gjithve. Pa tjetër. Ti nuk ndarësh bërsh presion atje. Ashtë bërsi makëtë atje në televizor nga mëngjesin darkë. Dhe nuk thot asgjë. Nuk thot asgjë. Pastaj, pse nuk ka një task force për spekulimin e çmimit? Mbani mend portalit kundër korrupsionit, kjo ajo. Pse s'ka ngrit një portal që ne si qytetar shkojmë të themi, filan kompani e ka. Po mos i del në rrit supermarketesh i deputetëve të vet, që ça i kanë mallrat 90% s'ka dhume dhe çmimet stratosfer. Ne s'kemi, ne nuk kemi gjendë të bëjmë analizën e miellit që marrim nga Serbia. Ne nuk kemi gjendë të bëjmë asgjë. Tani si ka mundësi që ti nuk kemi gjendë të bësh asgjë? As me çmimet nuk merresh dot. Se s'po pretendoj që të bësh atë që të them unë, pezullosh taksën qarkullimit karbonit, se TVSH nuk po ta prekim. Po fiton 5.1 miliard, më 51 milion dollar ka marrë më shumë TVSH në 2 muaj se sa ishte planifikuar. Dhe këtë kanë paguar shqiptarët. Lekët të cilat duhet të shkojnë pikërisht në shërbim të shqiptarëve. Po sepse ti buxhetin e ke miratuar dhe ke thënë do mbledh 2 lek. E kuptoj. Kur ti mbledh edhe 2 lek tjera plus, këtë në këtë moment krize ma jep sepse ti planifikimi duhet. Po planifikimi me ato 2 lekë që bërti i paguan të gjitha. Ndërkohë dolën 2 ekstra, mund t'i vesh në funksion. Po mund t'i vesh në funksion. Si në një familje. Këtë të themi, këtë i kemi thënë, dhe të aktin normativ që i kemi çuar në parlament. Kaq bëj. Pezullohet taksën e qarkullimit të karbonit deri në dhjetor. U ul çmimi më herët. Po hiqë pezullimet i pastaj. Po për të përballuar normalizohet po. Po për të përballuar këtë moment sepse edhe kjo ulet çmimet e naftës, do vazhdoj pak edhe konsumin disi normalisht. Fillon qarkullon leko, njerëzit fillojnë të shpenzojnë lëviz ekonomia. Po nuk do rritet aq shumë çmimi i bukës, sepse normalisht ai gënjen modele thotë kam që e hequn TVSH-n e bukës dhe nuk ndikojnë çmim. Po jam nuk e hequn TVSH-n e bukës, ke hequn TVSH-n për biznes me qarkullim deri 10 milion lekë. Po. Furrat e bukës nuk kanë qarkullim deri 10 milion lekë. Ata që e prodhojnë bukën. Sa i supermarketi do vetë ta marrë ai me TVSH do ta marrë, s'ka si lëviz çmimin. E supermarketi lagjes, do ta blej te ai grosisti dhe do ta shesi po i soj. Si do t'ulet ty çmimi bukës? Do fitoj ai. Po s'ka as logjik, ai ka bler 8 lekë, vëlla, 8 lekë do ta shesi ai, s'ke çai bëndi. Ç'a do i bësh? Ai ka bler me TVSH se grosista i tjetri. Prandaj, ky del dhe flet, po fatkeqësia më e madhe është që këtu në këtë vend janë bler të gjithë shumica. Ose pjesa e mbetur ka frikë ose thot pse të flasun tani le të flasin ta tjerë të shoh rrugës duke parë duke bër. Nuk ndryshon ky vend kështu. Dhe atëherë pastaj mos hajde te un. Po. Mos hajte të unë, kandidova unë, breziri, kandiduan dhe të tjerë, si ka mundësi që shqiptarët votuan po këtë brezirin e vjetër që nuk duan? Ishte me kryqaj, fleta votimit të vjetë, ishte me kryqë. Si ka mundësi ti e shanë, shkon prapë të aji, e shanë, shkon voton lushnja, e odhë i prodhimet të shkoj voton shkon dhe lushnja dhe diramën. Dhe tani më shkruaj në mua, apo tit Vasilit, apo Belindi, apo Berisha, apo tjetërit, flisni ju për ne, po pse të flasun? E thonë popull si ty jam. Dhe me më shumë kosto se ty. Po. Se jam i vajzere që në kulmin e produktivitetit tim, duhet bëj luft me ca njërës që të keqen e enverit agitacion e propagandë. Nuk jam gjindë e asë të punoj dot. Përse? Të me thonë njëri du të aflojt që nga vetja. Brisi, faleminderit shumë që ishe në studio, ka shumë gjëra për të diskutuar dhe mua më pëlqen mënyra si argumenton sepse duhet jemi realist për t'i parë gjërat dhe të vërtetat si që janë. Të falenderoj shumë. Uroj që të realizohesh aty ku ti dëshiron edhe... Dhe uroj të bëhet me mira për gjithë. Pa tjetër, pa diskutim, sepse kur një njeri është realizuar dhe ndihet mirë, pa diskutim që ndihmojnë gjithë pjesën tjetër për të funksionuar gjëra si që duhet. Falenderoj shumë.